Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Dalin bisedat e fshehta të produksionit, nga takimet natën te fituesi paracaktuar, ja se si Moza i prishi parashikimin. Një bisedë private e shpërndarë në rrjetet sociale ka ngritur dyshime mbi rregullat e izolimit dhe vërtetësinë e ngjarjeve në fermë. Në mesazhet e publikuara, një qytetare pretendon se partneri i saj punon në produksionin e emisionit dhe ka zbuluar disa detaje mbi takimet e fshehta të banorëve dhe strategjinë e çmimit të madh. Sipas këtyre shkrimeve, takimet me familjarët dhe marrja e informacioneve nga jashtë përmes agajit janë të shpeshta. Konkretisht, pretendohet se partneri i Sarës, Darti, ka hyrë në fermë pas sfidës së saj me bujakën, i shqetësuar për shkak të një sëmundje të mëparshme të moderatores. Gjatë këtij takimi, Sara i ka sqaruar se gjithçka ishte pjesë e lojës dhe burimi pretendon se ata kanë kaluar natën bashkë. Në mesazhe përmendet edhe arsyeja se pse Blerina nuk penalizohet apo nuk nxirret në nominim. Sipas denoncimit, ajo ka lidhje të forta jashtë duke qenë shoqe me kunatin e Sarës. Sa i përket finales, në bisedë thuhet se plani fillestar i produksionit ishte që fitoria t'i jepej Sarës, por situata ndryshoi për shkak të popularitetit të madh që Moza ka fituar në publik. Kjo gjë ka bërë që edhe banorët e tjerë të marrin informacion për famën e Mozës jashtë. Deri më tani nga ana e produksionit nuk ka pasur asnjë reagim zyrtar për të konfirmuar apo mohuar vërtetësinë e këtyre mesazheve që po shpërndahen në faqet e fansave.